Për të komentuar se çfarë ndodhi në prajmin e fundit të Ferma Vim, kam të ftuar në një lidhje direkte mikun e VIP Magazin Elton Toza. Elton, faleminderit shumë për intervistën dhe mirë se erdhe përsëri Faleminderit juve që për e kemi bërë ftesën. dhe rutinë. Faleminderit për ftesën. Ti e di që kur bëhet rutinë me VIP Magazinin për mua është kënaqësi. Faleminderit dhe juve. Çfarë ndodhi mbrëm në Ferma VIP dhe kush ishin debatet që ishin më kulminante gjatë prajmit që kaloi? Debati më kulminant për mendimin tim ishte debati midis Mozës dhe Zhakut, ishte ai debati që nxorin pa lakrat, kur I thonë, çfarë ka barku nxjerr bardhaku, themi neve. Po debati Zhaku Kostana ishte po ashtu. Ajo gjë që unë nuk kuptoj është që si fillim njërë duhet ta filloj me këtë. Ferma VIP ka humbur konceptin e fermës VIP. Ferma VIP është kthyer në një kopje të shëmtuar të Big Brotherit. Neve nuk po shikojmë, neve nuk e dim njëherë nëse këta banorë sa litra qumësh kanë mbledhur, si janë kujdesur për kafshët. Po shikojmë vetë video gazmore të këtyre banorëve që mund të bëjnë lojra me kufje apo lojra me kafsh, po pastaj kaq deri këtu. Pastaj kemi vetëm debat. Ferma VIP nuk është kjo, Ferma VIP është tjetër gjë. Nisur nga kjo, debatet në Ferma VIP nuk I ka shpëtuar sindroma e debateve në Big Brother, ku shumë rëndom, po kthehen gjëra nga jashtë, po futen brenda në fermë. Kemi një Zhak që unë si njeri, me thënë të drejtën, e vlerësoj, nuk është se nuk e vlerësoj, por ajo që për mua po më shokon është që Zhaku ka hyrë brenda për t'u hakmarr me njerëzit që ka pasur marrëdhënie jashtë. E nisur nga kjo, Zhaku e ka filluar me Mozën, e vazhdoi me Kostanën, tani është rikthyer prapë me Mozën. Shikoj hesape të palara jashtë, të cilat po mundojnë që të zgjidhen brenda. Mua më pëlqeu shumë reagimi I Mozës dje kur I tha stop, sepse bashkë ne kemi një histori, po t'ishte për të përdorur histori, unë po siç e kemi thënë dhe herës që kaloi, Moza mund të përdori historinë e ish bashkëshortit që dje ja tha. Dhe I tha që unë mund të përdor historinë e ish burrit tim, që ti e patë dashnor, dhe unë nuk po të them asnjë gjë për këtë gjë. Pati ka pretendime nga ana e Zhakut të dhuratave të dhëna, për teksteve të dhëna në formë dhurata ose që nuk ka marrë pagesë. Por ti ndërkohë kur bën një dhuratë, ti nuk ke pse ti kërkosh tjetër pagesë. Kështu që ka disa gjëra që nuk funksionojnë tek tëra kjo gjë. Zhaku ka probleme dhe atërmbëtje të mbartura nga jashtë. Ka gjetur vendin e gabuar për të zgjidhur dhe gabimi më I madh është që producentët apo ata që janë duke bërë fermën VIP janë duke lejuar që këto probleme të mbarten nga jashtë dhe të futen brenda. Po lejohen njerëz që nuk janë pjesë e fermës të futen brenda. Po shikojmë njerëz që po debatojnë njëri me tjetrin, po shikojmë fermerët që po debatojnë njëri me tjetrin për asnjë gjë që ka të bëjë brenda me fermën. Po janë duke debatuar për gjëra që ata kanë pasur probleme që ata kanë pasur jashtë. Prandaj unë them që kjo është kthyer nga një reality show në një shoqënia show. E njëjta gjë edhe me Kostanën, domethënë Zhaku sulmonte Kostanën se dhe pretendonte që unë ty personazh publik të kam bërë unë, dhe ti nuk je personazh publik, po të kam bërë unë ty kur ti ke qenë 13 vjeç. Domethënë, ca gjëra të mbartura nga jashtë që për mendimin tim, jo vetëm që nuk lejohen, po konsiderohen si informacione të cilat nga jashtë, sepse për banorët e tjerë këto konsiderohen informacione të cilat nga jashtë, dhe ajo që është më e keqja është që Zhaku nuk po përjashtohet, duhet ishte përjashtuar. Dje për shembull duhet kishte përveç se këtyre kërcënimeve që ndodhen rëndom dje në studio, duhet kishte një përjashtim të menjëhershëm për futjen e këtyre temave. Ajo që ne kemi bërtitur edhe gjatë Big Brotherit. Ne nuk po shohim marrëdhëniet midis banorëve brenda shtëpisë, ne po shohim marrëdhënie midis banorëve jashtë shtëpisë. Dhe në këtë rast kemi po shikojmë marrëdhënie të fermerëve jashtë fermës, dhe kjo gjë është absurde. Ti mund të krenohesh me shumë gjëra në atë fermë, por nuk mund të krenohesh me këtë gjë. Kështu që për mua është skandaloze kjo. Debati tjetër që ishte një debat pa vlerë, që më duk një debat I stisur, janë kë debatet që Indri do të krijojë me Ilirin apo me personazhe të tjerë. Indri deri dje ka është ai personazhi në hije I cili ishte ai personazhi që gjuhonte çdo lloj femre, çdo lloj gjëje çfarë hecte në fermë, gjuheshe apo flirtoheshe nga Indri. Mbase këto janë si ta themi direktiva të dhëna nga produksioni, mbase këto janë kjo quhet strategjia e atit. Por
debatet e stisura pastaj për gjëra kot, për gjëra pa lidhje, për gjëra pa vlerë, për mendimin tim, janë debate shterb dhe janë debate që duhet ja kursejnë publikut se realisht po fillojnë të bëhen të lodhshme një lloj siç u bë Big Brother muajin e fundit. Elton, fakt duhet pyes pse kjo strategji e Zhakut për të, le të themi, sulmuar Mozën, është një strategji e menduar apo thjesht temat janë hapur rastësisht aty? Po, unë mendoj se Moza se Zhaku nuk e ka pasur mundësinë ta kontaktoj Mozën ose për ta takuar Mozën jashtë. Sepse me sa di unë Zhaku jeton jashtë, jeton në Gjermani dhe për këtë arsye Zhaku ka gjetur vendin ku më në fund i ka të tërë bashkë aty dhe çfarë ka bërë dhe çfarë i kanë bërë apo çfarë marrëdhëniesh kanë pasur jashtë, tash i ka gjetur vendin e gabuar për të shlyer borxhet e saj. Ti nuk mund të hysh në fermë me këtë lloj strategjie sepse ti je totalisht e dështuar, ke pasur tërë kohën jashtë. Është dashakeqësi, për mua është smir, është dashakeqësi, është zilia, apo nuk e di se çfarë është, po është gjë më e shëmtuar se sa kjo, sa ti të cillësh gjëra nga jashtë dhe të diskreditosh një personazh publik në sy të miliona shikuesve, për mua është shumë e shëmtuar. Duhet të pyes edhe për një moment që ka pasur mes Arbana Osmanit dhe Visit, lidhur me mënyrën se si po e jeton ose si po e jeton fermën ai. E ke para të videon që ai thotë që miq, i kam të rrallë, zgjohen për mua. Pra, a është kjo qasje dur që duhet të ketë një fermer aty le Dëgjoj, karakteret janë të ndryshme, njerëzit janë të ndryshëm, gjithsekush ka qasje të ndryshme në situata të ndryshme. Unë nuk mund të fajsoj Visin pse Visi është i mirë. Visi i atill është, visi atë pozitivitet tjep, pse duhet jetë patjetër ai personazhi që duhet zihet, duhet sharroset e duhet bëjë namin. Jo, përkundrazi, ne kemi nevojë edhe për të tillë personazhe. Shoqëria jonë i ka këto personazhe. Janë të paktë, shqyr që i kemi dhe hajde ti mbajmë sa më fort. Po tash unë nuk mund të ysh të Visin, po të ishte domethënë Arbana, po mundohet të ysh të Visin si që të krijoj debatet, të krijoj sharje, të krijoj këtë keq kuptimet midis atyre banorëve dhe është një gjë që domethënë pse Visi është ndryshe, po Visi i atill ishte edhe në Big Brother, ishte po njësoj, ishte një njerëz që mbahet mend për atë qetësinë e tij, për atë mirësinë e tij, ishte një njerëz që bënte humor dhe për mua kjo është më se mjaftueshme, është më se okay. Nuk ke ti pse patjetër të krijosh debate artificiale që një personazh të duket interesant. Kjo është sepse ata Visin me sa duket nuk e kanë projektuar për në finale. Ata mendojnë se Visi maksimumi që mund të marrë është gjysmë finalja. Për mendimin tim, Visi është nga ata banorë që e meriton realisht të jetë pjesë e finales dhe më vjen keq që Visi nuk do të jetë dhe ja këtu do të jemi guri ku ne Visin ta shikojmë që deri në gjysmë finale maksimumi mund të shkojë. Ka pasur një intervistë Akil Varfrit te një prej emisioneve në Shqipëri te Ermal Peçi, ku ai është shprehur se në këtë emision, pra në Te Ferma VIP është shprehur në besë. Po, i dalim prapë të kjo, pra që produksioni bën, produksioni ka një lojë të stifur në fillim. Do me thënë, instrukton njerëz, se këto dashur pa dashur më vjen keq, po këto edhe zbulojnë veten, apo zbulojnë marrëveshjet që janë bërë jashtë. Tashti, kjo është tipike si ajo shpreha për natë asaj vajta fjeta me atë, po. Më duket pak absurde sepse duhet bërë tashti. Unë për mendimin tim nuk do t'i bëja edhe sikur t'i dija. Di këtë pjesën e kësaj, pastaj copa e letrës që ka parë një skenar e tjerë. Kjo është e dukshme, kjo është e qartë. Po marrëveshjet që ti ke bërë me produksionin të bëjnë dhe ty pa aq fajtor sa që është edhe vetë produksioni që ke pranuar t'i bësh ato marrëveshje, sepse të quash prerje në besë do thotë që ti ke bërë një marrëveshje dhe ty të është prishur kjo marrëveshje nga këta njerëz. Që këto marrëveshje ndodhin rëndom, i dim të tërë, që këto marrëveshje edhe sa lek do marrin, e si do marrin, e çfarë do paguhen, e si do paguhen, e sa reklama, kush do mbaj Instagramin, si do pompohet X mark, si do bëhet X gjë, këto ndodhin, realisht ndodhin që pa hyrë. Po kjo është një marrëveshje midis dy palëve, edhe që ti nuk ke të drejtën apo mua nuk më pëlqen që ti ta nxjerrësh. Ti o nuk bie dakord që në fillim, o mos e nxjerr më. Sepse
Ne të gjithë e dim që kështu funksionon, edhe në Big Brother, Guri, kështu funksionon. Ke shumë nga ata banorë që projektohen për të qenë pjesë e finales, bëhen disa marrëveshje dhe kur ti çdon rrugës, apo ti nuk zbaton rrugës pikërisht atë që ti ke rënë dakord me produksionin, ti përfundon e sheh veten jashtë mureve të asaj shtëpie. Dhe pastaj ku del, ti fillon dhe kollitesh apo vërtet këto gjërat që ty nuk të kanë pëlqyer pasi ti ke dalë. Po këto gjëra në fakt nuk duhet të të kishin pëlqyer që pa hyrë. Kështu që prandaj ndonjëherë them që janë pak të tepruara këto gjëra. Elton, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit juve.